Politikani i njohur Neritan Ceka dhe bashkëshortja e tij kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. Burimet e gazetës Shqip bëjnë me dije se politikani dhe arkeologu kanë pasur shqetësime prej 9 ditësh dhe kanë rezultuar të prekur nga COVID pasi kanë bërë testimin, si ai dhe bashkëshortja. Sipas burimeve të mirë besuara të gazetës Shqip, Neritan Ceka ka refuzuar të shtrohet në spital. Mësohet se gjendja e Cekës dhe bashkëshortes po ndiqet në kushtet e shtëpisë, ndërsa krahas trajtimit me medikamentet anti-COVID, Ceka po asistohet edhe me oksigjen për lehtësimin e frymarrjes nga mjekët që janë duke ndjekur ecurinë e sëmundjes së tij.